Një lidhje drejt për drejt një nga strategjistët e fushatës republikane Peter Lumajin për ta pyetur edhe më shumë në lidhje me variantet e mundshme se çfarë ndodh pas natës së sotme. Përshëndetje zoti Lumaj. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmëngjes, si doni, a ka gati Partia Republikane një skenar kontestimi të zgjedhjeve në rast se rezultati do të jetë kundër saj? Si adon, nuk e besoj që ka për të kene nevojshme në vërtet, po të shqip që janë dy lloj sondazhe që bëhen për momentin. Njëna është që ka të bëjë direkt me sondazhet kombëtare, kurse tjetra që ka të bëjë me atë kolegjin elektoral. Kolegji elektoral është ajo që përcakton zgjedhjen presidenciale dhe sot diskutohet nëse Harris ose Trump do të marrin 270 përfaqësuesi që kërkohen për ta vendosur Kongresin zgjedhjen e presidentit, ta aprovojnë zgjedhjen e presidentit. Zgjedhjet brenda partisë, domethënë, indikojnë që është probabiliteti që Trumpit mos kenë nevojë me kontestu, domethënë duket e padiskutueshme. Mund të jem gabimon ose këto sondazhe që shohim, por duket se është e padiskutueshme. Ku do të vendoset fitoria, në swing states apo do të ketë përmbysje në ato të ashtu quajtura bastionet demokratëve? Që diskutohet sot për momentin, që po i njeki për momentin, domethënë është se Pennsylvania është e vetmja që është 50-50 si për republikanë, si kurse për demokratë. Shtetet tjera, domethënë fotashif Georgia, që është diskutohet swing state, shtetet tjera të përfshi dhe Michiganin, duket se kanë. Po me gjithat e ka dhe dy orë tjera për më mëllë këto votimet, kutijat e votimeve, por duke sikur se janë republikane. Ka për të metë Pennsylvania që diskutohet nëse ka për të kenë republikane ose demokrate, në qëllë se Pennsylvania në fitën Trumpit, dhe me thanë, është e mëllën përsaj për ketë kontestimit nga anë demokrate. Por me gjithat e, gjithë dhe gjamë mundet me në shu për një orë, dy orë, është kuhe gjatë në kone votimeve, sepse rralla, përsaj për ketë, pjesëmarrjes në këtë votim, domethënë në këtë votim për zgjedhjet presidenciale është i jashtëzakonshëm në dy palë, si nga ana demokrate si nga ana republikane. Në zgjedhjet e hershme, domethënë votimin e hershëm që u leju me ligj, kanë votuar të paktën deri dje 1100 milion amerikan, që nuk kanë ndonjë herë në historinë e Amerikës. Domethënë pjesëmarrja është e jashtëzakonshme. Përveç pjesëmarrjes në votimin e hershëm, ka edhe diçka që duhet të mos gënjemi me numërimin e hershëm, sepse sepse dijen dhe hilet e këtij lloj numërimi, fillimisht numërohen republikanët dhe më pas kryesisht ata që kanë shkuar dhe kanë dalë në votim janë të paktën sipas traditës republikan apo jo. Dhe ata që përdorin votimin e hershëm apo atë me post janë demokrat. Pa deri këtë herë në vërtet republikanët kanë kundërshtu komplet votimin e hershëm dhe kanë pretenduar që unë jam një prej tyre republikan, kanë pretenduar se kanë argumentuar që në vërtet zgjedhjet e hershme ose votimet e hershme domethënë kanë disa pasoja. Kurse këtë herë nga që u aprovu në shumë shtete dhe u bë pothuajse kombëtare votimi i hershëm, republikanët kanë marrë pjesë jashtëzakonisht në numër që nuk është parashikuar që do të bëjnë gjë të tillë. Edhe kjo ka të bëjë me swing states, të përfshinë edhe Arizona, Georgia, Michiganin, domethënë Pennsylvania. Por nuk do të thotë që kjo është tradicionale për republikanët të votojnë herët. Në vërtetë ata votojnë zakonisht ditën e zgjedhjeve, në qoftë se numrat tregojnë që në zgjedhjet në votimin e hershëm janë republikanët ata që predominojnë numrin, tradicionalisht atëherë republikanët votojnë edhe në ditën e zgjedhjeve edhe më shumë. Megjithatë, për sa i përket fushatës ka përfunduar, domethënë është vetëm simbolike për momentin që po presin rezultatin, por është interesante se për shembull të gjitha shtetet republikane në vitin 2020 u bën disa gabime elektorale dhe i kanë korrigjuar dhe kanë menosur që mrena natës duhet me njoftu rezultatin e zgjedhjeve. Kurse të majtit ose shtetet e majta nuk e kanë kalu një linjë tillë dhe është shqetësuese për republikanët pse të mos e njoftojnë rezultatin e zgjedhjeve mrena natës, kurse në qovë se këna kenë gjeni me banë vitet 50, 60, 70, 80, 90, që nuk ishte një elektronikë si kurse existon sot, pse nuk janë gjeni shtetet demokratike të bajnë ose të njoftojnë rezultatin e zgjedhjeve mrena natës. E kjo është shqetësimi që kanë republikanët dhe noshtë në është të domosdoshme që ta kenë, domethënë të skuadrën e avokatave, ose të prokurorave që në qovë se të domosdoshme me shkunë gjykatë, me shkunë gjykatë. Ka një rrezik, zoti Lumaj, që të ketë një përsëritje një 6 janar të dytë? Shi, 6 janarin vërtet, you know, ka të i honin e vetë, dhe me thanë, por ajo, ajë që do me kuptu si funksionon
republikanizmi në Amerikë, do të thonë, ajo që shkaktoi zgjashtjen kishte të bëjë direkt me Speaker of the House ose me Nancy Pelosi, sepse ajo e kishte kontrollin e Kongresit. Ajo kishte kontrollin e fuqisë ushtarake së policore në atë kohë, edhe nuk e bënë një gjë të tillë dhe nuk ka kushtet për të pajisur për atë, vetëm është Nancy Pelosi. Megjithatë, media detyrimisht nga ana e majt, nëse e shef për shembull 84% e raportimeve sot nga CBS, MSNBC, CNN janë të gjitha pozitive për Harris. 89% e këtyre raportimeve janë negative për sa i përket Trumpit. Edhe në përgjithësi kjo është sponsorizuar nga George Soros ose djali i tij Alex Soros, do të thonë që do të bëjë një propagandë negative kundër Trumpit. So, çdo shit nolli, do të thonë, edhe nuk e shoh që ka një violence ose një dhunë që data përdorin republikanë, se nuk janë të njoftun për dhunë. Çka kanë ndodhur 6 janar nuk duhet përsëritet. Amerikanë duhet të respektojnë rezultatin e zgjedhjeve, republikanët e respektojnë vazhdimisht rezultatin e zgjedhjeve, por në qovë se ti e shqe për shumë, në qovë se shkon në vitin 1969, njëmë demokratat e që i thire Nixon e krahasur me Hitlerin, vazhdur me Ford e krahasur me Hitlerin, Reagan e krahasur me Hitlerin, Bushin e krahasur me Hitlerin, dhe Trumpin e krahasur me Hitlerin dhe mundun me vratu i herë. Po të ashtim shprasit ose atentatët që janë banë në shtetet e bashkume, janë 4 presidenta që janë vra ose asgjësu në shtetet e bashkume. Tre për i tyre janë republikan, i vetmi që është demokrata JFK, edhe ai ka kundërshtu partinë republikane. E majta në të gjithë botën funksionojnë në të njëjtën mënyrë. Në qovë se nuk është në gjendje të binin ty me argument, më nuhet të asgjësojnë. Edhe kjo është qetësuese, edhe nuk duhet në ullin shtetet e bashkume, po ka në, kjo është një histori që në përtejt është faktike dhe mundet me verifiku kushtush. Zoti Lumaj, unë të falenderoj që ishe me mua në të lidhje të drejtë për drejtë, shpresoj të që dëgjojmë sërish gjatë kësaj nate të gjatë këtij mëngjesi që do të vi shpejt me sa duket. Ishte Peter Lumaj, një nga strategjistët, avokat në profesion, një nga strategjistët e Partisë Republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.